Konkurentja e radhës është mësuar me skenën. Unë quhem Angela Elmazi, jam 21 vjeç dhe vim nga Tirana. Që 13 vjeç, kam dalë për të parë në skenë. Pastaj ka vazhduar derisa futa në shkollë për muzikë, e vazhdova edhe shkollën për muzikë dhe tani jam në punë. Pra për muzikë. Unë këndoj në një klub në Tiranë, filluar si bek vokaliste. Vashavash pastaj fillova të këndoja nga një këngë, dy këngë, derisa arrita të bëja një set të plotë. Live-i ta jep të mundësi që fillon dhe ti përmirësohesh, je më mirë. Mësohesh me skenën, me publiku, nuk ke më emocione, fillon mëson teknikat ndryshme. Kam shumë dëshirë që të vazhdoj për regji filmi. Dhe pastaj më dha mundësia në punë, me që kemi një let duall, gjatë gjithë grupet e famshme që vinë, unë i bëja gjithë lupat, videot e vogla, montazhet, fillova të eksperimentoja me foto, me video të shkurtra, dërsa ja ka marrë dorën tani goxha mirë. Po ka gjithmonë punë. Jam shumë e lumtur për faktin që jam vetë e pavarur ekonomikisht, duke bërë ato gjën që unë di më mirë dhe që kam qef dhe është fat për mua. Ta fitoj. Për të parë më shumë video nga The Voice, shtypni subscribe. Jo, subscribe. Dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale.